Vajzat e mësun shumë mirë në shkollë. Vajza e madhe kalon në shkollën e lartë të shtetit, kalon po në një ishull. Edhe unë gjeta protekstin, tha shushur o zot, tani është rasti të kthena në Shqipëri. Ti gjithkohës gjeje protekstin, hajde të ikim. Hajde të ikim, tani unë merdi dita, thash. O Tina, më falë vetëm një moment. Pse nuk e do fare atë vend ti? Qa ke që nuk e do atë vend? Unë nuk një gjohë me lirë këtu. Nuk një e lirë? Ja. Unë jam su me hangër bukë mistri. Jo se blej sot bukën e misrit. Unë jam su me folë mirë në gjesë. Me më folë kom shia. Unë dalë të aty, asë më fleta i tjetëri, ullë krytës e i. Danë me ditë gjohë. E, unë për festën e nëndorit, unë kam qef me dalë me ngritë flamurin, jam pak aktiviste. Unë ajo gja mu mungon. Edhe nuk e du fare, heq ma nuk e du po, me jetu. Nuk të lënë aty të ngresh flamurin 28 nëntor, për shumë ti ke shpia jote, ta vësh aty, qa të bëjnë? Ta ve unë balkon? Po. Po jo, zbahet fjalë. Qa të bëjnë aty? Do të bjen policin, kam edhe një stacion televizori këtu afër, që është me polici gjatë kohës. Po s'kemi, ne jemi rrit me këtë dhunë, si thojmë, u rritën, fëmijët, më dhejt, vegjël me këtë racizmin. Edhe pastaj, unë nga kjo rast, me të ba shumë propagandë me burrin, ja u mushi menjen, tash si paguim në dy qëra, një qëra në Athinë e një qëra në Limno, i thojnë ati ishullit ku kaloj vajza në shkollë të lartë. Shkollë e mirë shumë, po ama largë shumë. Edhe ju mbush menja dhe ati, ajde thot po ikim. Marim në plashkat, se këtu nuk t'i jep njëri shpinë si në Tiranë me gjitha materialet, këtu t'i jep vetëm muret. Pa. I kishim gjithat tonat, marrim plashkën edhe kthehen në Tiranë, vetëm unë me vajzat, përkohësisht, pastaj për vitrit vinte edhe burri. Atje vajza i ku qysh në kohën kur ishen ato rregullat me fut dokumentat vajza për megjithse këtu i kishe dalë bursa, shkolla. E ndihmoi vajza mbesa ime edhe i deklarun letrat edhe atje. Gjitha, deftesa, gjitha, i përkëthynet, gjitha. Pritëm ne deri në shtator kur dolen bursat. Atje nuk i del bursa vajzës. Si doli fare? Fare. U shqetësova jashtë mase. Këtë ko, shkoj me regjistru vajzën e vogël, ishte viti pari gjimnazit, po me shumë notat mira. Edhe unë e kisha fati, nuk e dija se shkolla e lartë, e shkolla e gjimnazi aty, Qemal Stafa, është për ato fëmi që janë mësojnë mirë. Nuk e di shka këtë gja. Jo, edhe unë se di këtë gja. Edhe unë nuk e di këtë gja. A, ashtu ma paraqiten mua si kohet. Edhe unë shkoj me regjistru vajzën, nuk ma regjistrojnë. Atëherë do të drejtohesh te drejtori, prapë edhe aty mora një ngjetje. Shkoj te drejtori, ai me mirë sjellje, në 2013 nuk jam bajë me emrin se di kush ishte, e më thotë zojnë, thotë vajza di shqip, i thamë shumë pak. Thotë do të ketë shumë probleme psikologjike. Notat të ti pasa shumë mira, por ti thotë mund shkosh ta qësh te një shkollë tjetër vajzën. Zotri, thash, po ne këtu jetojmë, këtu i kam shpinun, këtë lagje. E po mire, regjistroj, vajza një ta dëgjumi të ate që do të ketë probleme psikologjike, sa doli jashtë, qaua jo, qaua jun, a manu ba e smur, një javë shkollë nuk shkaj, se ishte e smur. Pastaj morem edhe tjetërën nga që nuk i doli vajzës shkolla, u mërzitëm jashtë mase. Unë kam një shoqet time në motër,
E kam. Aty në Tiranë, një Diana Caka. Me një moj, nuk e di, bana gabim që thash e mërë apo. S'ka problem. Për mua s'ka problem, nuk e di për Diana. Jo, s'ka problem. Se dhe ajo është zoj gruje. Edhe ajo me zdo kusht një moje. E më thot, ikë sot i herë, thot e shiko sot të Ministri Arsimit, mos një mojnë ata. Shkova unë aty, një javë unë e mas dere aty. Me myllat e vizitën, takimin. Unë nuk e disha sa aty u donë të pashaporta me futi 5.000 lekshe. Këte nuk e disha. Se cila pasaport, kur të lije takimin, të duhet fusin 5.000 lekshe që të vinin emrin për takim. Pa. Me këtë të takosh atë? Unë të takosha me ministren arsimit asiko, ishte Lindita Nikola. Po, kuj du të jepe 5.000 lekshin, t'ja për rojes? Kjo, ishte një zonjë aty, që ajo mlen të mujtë, shë po, kur dhe të më regjistrash? Po, dhe të regjistroj, po, s'ka koha. Bjen një zotri që ishte nga Tirana, si ishte nga Tirana, po, më shahaj mu, se më kuptoj që unë nuk jetoj aty, më tha mu, tha, ku jetoni, tha shumë Greqi. Të shputier dhe tani, të shëmyllë e vizitin, tha po, e ke fut të gjatë, tha aty, tha në portofaj, aty në atë. Po, jo, dhe shëmë e fut. Tha po, fut, tha i 2.000 leksha. Po, ja, për dhe dhajtë, unë tash, po, kjo më kalan mu një javë këtu. Dhe si përfundim me mylla vizitin unë, E futa 10.000 shkova, lekshen? futa 5.000 lek, 5.000 lek. po 5.000 lek, edhe mirë nesër, thot, takimi. A ta la me njerë Po, takimin? me Atëhere, para zonjës e ministre, atëhere, u dëndë të takosha një punëtor të ministrisë arsimit. Për qa e ki halin, ku e ki halin. Shikon ndiftesën e vajzë, thash, s'mi ka dalë bursa vajzës, thash. E shikon, tha, notat i paska të mira, kjo, tha, po, hajde herë, tha, të ngjitet lartë, tha, vajza. Edhe ngjitet me dhunë pas vajzës, tha, ku shkon, tha, zonë ti? Po, vajza, thash, zdinë Shqip, thash, du të vje dhunë me te. Si përfundim, tha, mu, tha, u fut në kompjuter, e shikaj, notat i pasat mira, tha, po, si ka ndalë, si ka mund si zëtëri, tha, shi, del bursa në Greqi, ja jep bursën shteti, jo privati. Tha se si del në vendin e vet, e po tha ne jemi në nivel më i lartë pa si greku. E sa ti thush atëherë? Pastaj merri rradha shkova te zonja Lindita Nikola, me priti sikur ti isha unë motra e saj. Sepse mirëtitore, të dyja. Jo, nuk e din të ajo fare, se qa jam unë. A, Unë thjesht i të thash priti jam nga... mirë. Po, unë i thash jam nga Shkodra. Aha. Po, paja mu, se si isha unë stresume, unë dësha të rria në Shqipëri me gjithë kusht. Edhe më thot mu, thot, si e ke halin, shushu, mirë, tha e dashur, tha, regjistrohet vajza në atje ku ka kalu në shkollë, tha unë të një mojë, ta sili gocën, vajzën këtu në Tiranë. Po të dega kimi ushqimore. E mirë, ajo më tha mu një fjalë magjike, edhe atëherë unë atë fjalë ja diftoj burrit tëmë, edhe më thot, meri vajza thot e ta hajde mbrapë shtot. Pse çfarë të tha? Më tha ajo mu i fjalë që kisha që kam frikë të shime e base, ashtë pak si jo e mirë kjo punë. Ma tha i fjalë magjike që më ndihmoj shumë mua ja. Që unë e qusha Shqiprinë që është ba Paris. Edhe ajo më tha, zojnë tha, ato që kanë lek në Shqipëri, janë ti qu fëmitë, tha me studiu jashtë, ta ti do me pru këtu? Kjo ishte fjala magjike. Me dëgjoni? Ju dëgjoj. Edhe pastaj
mori çdo gjë, mori rrugën e tyne, vajza mbaroi shkollën atje. Sot është punon në punën e saj, shërben grekut. Vajza vogël mbaroi edhe ajo shkollën e lartë, sot është arsimtare anglishtes në një shkollë të grekut. Por unë edhe para dy netshi thash, po ju s'keni truhash, që e ki shkollën, e ki punën, mund t'a gjash në Tiranë, dhe ti rrinë e jeton këtu? O më thot, e më thot burri mu, thot, se ki tru ty, thot, se t'ka ik menja ty, thot, t'a ba Tiranë.